Arrestimi i mbrëmshëm ishte si me iniciale LD për shkak të sulmit barbar ndaj pjesëtarëve të KFOR-it, ku 93 prej ushtarëve mbetën të plagosur po siç pretendohet për shkak të ngjarjeve të vitit kaluar në Zveçan. Është motivuar vetëm për arsye politike dhe është një përpjekje e Realpin Kurtit për të përkeqësuar situatën në veri të Kosovës dhe të shkaktojë një krizë të rreth. Thuhet në kumtesën e kësaj zyre të Petković, sipas tyre fakti që ai është doganieri në vendkalimin administrativ i Erin tregon se arrestimi i këtij shtetësi ka qenë motivuar për arsye politike. Ky shtetës ka treguar se për shumë se një vit e ka kaluar këtë rrugë çdo ditë dhe ka lëvizur normalisht në veri të Kosovës. Ai është dërguar në paraburgim tani kur i përgjigjet Kosovës për rritje të re të tensioneve. Pretendohet në kumtes, është qartë se Kurti duke vazhduar terrorin, të cilin zakonisht aplikon gjatë diskutimeve për mundësinë e vazhdimit dialogut, dëshiron të provokojë serbët në Kosovë dhe të përshkallëzojë më të situatën në terren, dhe të shpëtojë nga obligimet e tij në dialog, thuhet në kumtes. Sipas kësaj zyre po arrestohet një serb nga Zveçani për shkak se ai është bashkëtar i tij, kanë qëndruar pranë komunës së tyre duke protestuar kundër okupimit.